Në qytetin bregdetar kanë bëritur zyrtarisht festat e fundvitit. Mbrëmjen e djeshme, në sheshin Liria, në shenjë simbolike, janë ndezur dritat e pemës së Krishtlindjes. E dekoruar dhe ndryquar me 1000 llampa, ajo ka ndikuar në tjetërsimin e atmosferës. Ndër Maria Rruga ka punuar prej disa javësh për zbukurimin e qytetit, duke u përqendruar tek sheshi më i madh. E Jona Mustafa, përgjegjëse e dekorit për këtë institucion, na sqaron më tej. Sot do të ndizen dritat e qytetit, ku të gjithë neve do kemi mundësi të shijojmë atmosferën e festave, ku këtë vit, ndryshe nga çdo vit tjetër, jemi munduar të vim sa më afër të gjithë qytetarëve, duke krijuar një mini qytet brenda qytetit tonë, kaq të bukur, duke krijuar një ambient lojrash, ku të gjithë prindërit bashkë me fëmijët e tyre të vinë të targëtohen, të kalojnë më shumë kohë se çdo vit tjetër pranë sheshit të zbukuruar këtë vit. Rrisi tjetër e jonë aktiviti është edhe një prania një tuneli, ku të gjithë qytetarët do të kenë mundësinë e bërjes së fotove dhe të kenë kujtimet e tyre më të bukura ndoshta nga viti 2018. Për këtë fundvit është menduar që dekori i festave të sjellë disa rrisi, duke pasur në qendër të vëmendjes vogëlushët. Kemë punuar me kapacitet plot, sa kemë pasur mundësi të gjitha sektorët bashkë për t'i dhënë këtë lloj jeshije qytetit tonë, sepse meriton normalisht. Jemi përpjekur që këtë vit të sjellim si rrisi dhe vendqëndrimin për qytetarët, një bar të vogël dhe lojrat për fëmijët, sepse janë ata që festojnë më shumë sa ne në këto ditë festash. Dhjetori, muaj i fundit i vitit për më i ëmbli, është duke numëruar ditët e tij të fundit. Tingujt dhe dritat kanë nisur të gjallërojnë jetën e qytetit. Padyshim, ata që i gëzohen më shumë kësaj atmosfere janë fëmijët. Të pëlqejnë bukurimet? Po. Shumë? Po. Bukurimet e qytetit? Po. Çfarë i urojnë të gjithë? Gëzuar vitin e ri. Periudha më mbreslënëse e vitit do të jetë mbushur me aktivitete të cilat do të zhvillohen çdo mbrëmje në sheshin Liria. Kjo atmosferë do të shoqërojë qytetarët dursak deri në datën 6 janar të vitit 2019.